nderuar teleshikues të Saranda Televizion, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ për ditën e sotme. Policia e Sarandës ka arrestuar një 44 vjeçar, i cili po drejtonte automjetin në gjendje të dehur. Nga specialistët e qarkullimit rrugor në Sarand është bërë arrestimi në flagrancë i shtetasit me inicialet AG, 44 vjeç, pasi u konstatua duke drejtuar mjetin në gjendje të dehur. Materialet i referuan prokurorisë Sarand për veprimet të mëtejshme. Bet me dije nga policia e Sarandës një njoftim për mediat. Gjithashtu si që theksuam edhe ditën e dieshme edicionin informativ, policia e Sarandës bën me dije në lidhje me vjedhjen e supermarketit në qytetin e Sarandës, ku dy punonjësit e tokë kanë vjedhur një shumë për 500.000 lekësh të reja. Gjithashtu ato kanë vjedhur ushqime dhe pije alkolike, teksa denoncimi i tyre është bërë nga menaxheri i supermarketit. 25 vjeçari me inicialet RH është arrestuar si autore, kurse bashkëpunëtori i saj me inicialet AM është ndjekur në gjendje të lirë. Vazhdojnë ende të rriten rastet e reja me COVID-19 në vendin ton. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 1.007 rastet të reja. Në 24 orët e fundit në vendin ton janë shëruar 581 qytetar. Aktualisht në katër spitalet COVID po trajtohen 404 pacientë, 21 në terapi intensive, nga të cilët 6 pacientë janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e stafeve mjekësore, 6 qytetare kanë humbur betejën me COVID-19, të cilët janë 3 qytete nga Tirana, 1 nga Elbasani, 1 nga Tepelena, 1 nga Fieri, të moshave 49 deri në 92 vjeç. Raste pozitive të konfirmuara janë në këto bashki: 289 raste në Tiranë, 76 në Fier, 72 në Lushnje, 54 në Durrës, 51 në Vlorë, 48 në Elbasan, 32 në Shkodër, 28 në Kavaj, 25 në Lezhë, 24 në Mallakastër, 23 në Kamës, 20 në Kruj, 19 në Kurbin, Korçë, 18 në Saranë, 16 në Kukës, 15 në Gjirokastër, 14 në Beratë, Malësi e Madhe, 12 në Divjak, 11 në Matë, Kuqovë, 9 në Pogradec, 8 në Gramsh, 7 në Përmet, Delvinë, 6 në Librash, Tepelen, Prenja, Simar, Shijak, 5 në Urën Vajgurore, Dibër, Skrapar, Patos, 4 në Fusharës, 3 në Has, Mirdit, Bulqis, Peqin, Memalia e Cerik, 2 raste në Vaun e Dejës, Kolonjë, Poliçan, Dropull, Konispol, 1 në Devol, Puk dhe Rogozhin. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u drejtoi gjithë qytetarëve të mos neglizhojnë asnjë shenjë të sëmundjes dhe të kontaktojnë për çdo dyshim me mjekun e familjes për të kryer testin, si dhe për ndjekjen dhe trajtimin ambulator në banesë. Punojësit e shërbimit të bashkisë Delvin kanë punuar intensivisht për rregullimin e dëmeve të shkaktuara nga shirat të disa ditëve më parë. Të papërtuar, punojësit e shërbimeve gjatë gjithë këtyre ditëve kanë punuar për të rehabilituar çdo dëmë të shkaktuar nga moti i keq apo edhe nga shkaqe të tjera. Shumë falënderuese për ta. Për njerëzit e papërtuar, fjalë pak e punëtor që vinë të punojnë dhe në këto situatë vështira pandemie ndaj COVID-19. Shkruan një postim në Facebook kryebashkiake e Delvinës, Melinda Qilimi, duke publikuar edhe fotografitë. Një tërmet 4.5 Richter ka goditur ditën e djeshme ishullin e Korfuzit. Një tërmet ka tronditur ishullin e Korfuzit. Tërmeti ka patur forcën 4.5 të shkallës Richter. Epiqendra e tërmetit ishte në afërsi të Korfuzit. Deri më tani nuk raportohen dëme materiale, por banorët janë alarmuar nga lëkundjet. Të nderuar teleshikues, erdhëm në fund të edicionit informativ për ditën e sotme. Bashkë miru pafshim në edicionin e radhës.